pas ngjarjes tragjike në Himar reagoni revoltuar Donald Veshaj. Çfarë bëni? Rini, mendoni. Ngjarja tragjike e Himarës ku një vajzë e vogël 7 vjeçare humbi jetën si pasojë goditjes nga skafi I një efektivi të policisë është komentuar në media dhe rrjetet sociale. Të shumë të kanë qënë personajt e famshëm që kanë shprehur ngushëllimet ndaj familjes së vajzës, por ato kanë komentuar të revoltuar mbi qeverinë dhe mungesën e kërkesës së llogarisë nga ana e institucioneve. Mesazhet të ngushëllimeve dhe thirrjeve për ndryshim është bashkuar dhe Donald Veshaj, ai ka publikuar një video ku akuzon instancat përkatëse të cilat nuk kanë marrë masat e duhura. Zoti I lehtëso dhimbjet familjarëve. Këtë video e kam për ministrin, policinë detare, për gjithë njerëzit që janë përgjegjës për këtë tragjedi të vazhdueshme. Nuk e kuptoj se sa të vështirë mund të keni ngritjen e një sistemi. Ngritja e një sistemi që bën të mundur që mjetet ujore të mos afrohen tek pushuesit, janë raste të përsëritura. Kur ndodh diçka, ju çfarë bëni në ministri? Çfarë bëni? Rini mendoni, kam mundësi ose nuk doni? Ose nuk keni mendje në kokë, është shumë e thjeshtë. Ndodh një rast me 5 burra e 5 gra të mençura. Uleni në tavolinë dhe diskutoni dhe bëni si të jetë më mira. E keni bërë ndonjëherë? Nuk besoj. Ta kishit bërë nuk do të ndodhnin këto. Bëni një sistem molesh siç ka e gjithë bota. Sa e vështirë është ngritja e një sistemi. Për çfarë jeni ju aty? Nuk e kuptoj pse nuk kemi ne pushues, e pse nuk funksionon tek ne turizmi, sepse nuk e marrin rëndësi këto gjëra. E marrin lejet e ndërtimit në jug, tokat dhe jo këto, ka thënë Donaldi ndër të tjera.